moti i paqëndrueshëm me Bransira dhe Erë ka bërë që shititorja Taulantia Durrës të boshatiset. Në kohë me diell, veçanërisht ditën e diel, shititorja gumzhin nga njerëz që shëtisin e marrin rreze duke ndjerë aromën flladitse të detit. Ndërsa ditën e sotme, shititorja duke jesë brazët, pothuajse e pajet dhe kalimtarët ishin të pakët. Edhe pse dila konsiderohet si dita e familjes, ku të gjithë pushojnë e relaksohen, moti i keq ka bërë që vija bregdetare Adriatikut mos të ketë mjaftueshëm frekuentues. Dallë këtë të razuara, leshterik të shumtë, shpenç që ndronin buzdetit, pluma që prisnin që dikush që ushqente, kjo ishte panorama shëtitores më të preferuar të qytetit bregdetar këtë të diel.